Hapi dyert nga sot. Kjo zyrë që ndodhet brenda komunës i dedikohet pensionistëve të mamushës të cilët nuk do të kenë nevojë më që të dalin jashtë qytetës për të kryer shërbimet e tyre. Hapja u bë sot, sot personi ka arpi prezident regionit prezidentit për zyrën në mamush. Na kemi siguru një hapsir, vetë ministria ka siguru kompiterin që ka me punë zyrtari tyne. Kjo është iniciative Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve, e cila nisi me hapjen e zyrave të pensioneve në qendra më të vogla të banimit në krejt Kosovën. Një kësi zyre u bë sefte në mamush dhe njëta do të jetë hapur së paku dy herë në muaj. Por kryetari i kësaj komune, Abdulhadi Krasniq, është i gatshëm që të ofroj shërbime edhe për të moshuarit e komunave për rreth. Nëse ka më pak qytetar, na mujna me ofru shërbimet edhe komunave për rreth, që është si komuna Ravecit, Prizrenit edhe Suarekes. Nëse te ata ka me pas pak i dendur më konë aplikimi ose regjistrimi moshuarve, na mujna me ofru shërbimin edhe për ta. E këta të fundit e pretën fort mirë këtë nismë. Onë shumë mirë, kjo onë shumë nimi malë. Se jo ndodh dosenda që kushtet se kanë, kjo është për pensionistë e shumë vjen. Ministria e Financave po ashtu ka nisur edhe me angazhimin e ekipeve mobile për lajmërimin e pensionistëve mbi moshën 80 vjeçare, të cilët nuk mund të paraqiten fizikisht në vendet përkatëse për vazhdimin e pagesës së pensionit.